Ekstradimet e munguara drejt Italisë kanë bërë që për herë të parë të ndizet lufta prokurori-gjyqësor. Një darje të zakont prokuroria e përgjithshme ka prishur qetësinë e këtij sezoni pushimesh, duke kërkuar llogari Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe Ministrisë së Drejtësisë për mos ekstradimin e tre personazheve të njohur në Shqipëri. Drejtoresha e kabinetit të organit akuzës, Fjorida Ballauri, i ka cilësuar të pabazuara në ligj vendimet gjyqësore për shtetasit Arben Gropa, Arben Isufaj dhe Erjon Sadikaj. Vendimin e trupit gjykues të gjykatës apelit vlorë datë 20 shkurt 2014 e përbërë nga kryesues Alma Liçaj dhe antar Skënder Damini dhe Gjinoveva Gapa në caktimin e masës së sigurisë arrest në shtëpi për shtetasin Vangjil Zjaji me emrin e vërtet Arben Gropa për efekt të shërtimit të kërkesës për ekstradim. Në vlerësimin e prokurorisë së përgjithshme, ky vendim është tërësisht i pabazuar në ligj dhe në prova. Vendimin datë 15/7/2014 të gjyqtarës së gjykatës së rrethit gjyqësor Fier, Igerta Hysi, e cila ka vendosur shuarjen e masës së sigurisë arrest me burg për efekt ekstradimi për shtetasin Arben Isufaj, duke vendosur ndaj tij masën e sigurisë arrest në shtëpi. Vendimi datë 16/7/2014 të gjyqtarit të gjykatës së rrethit gjyqësor Flor, Laurent Fuçia, i cili ka vendosur shuarjen e masës së sigurisë arrest me burg për qëllim ekstradimi, duke urdhëruar lirimin e menjëhershëm për shtetasin Erjon Sadikaj. Në vlerësimin e prokurorisë përgjithshme, ky vendim është tërësisht i pabazuar në ligj dhe në prova. Prokuroria kërkon nga dy institucionet që monitorojnë punën e gjyqtarëve angazhim më të madh të tyre. Pas deklaratës së prokurorisë ka reaguar Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe Ministria e Drejtësisë. Qeveria e Drejtësisë ka sqaruar se po verifikohet lishmëria e tre vendimeve. Ministria e Drejtësisë nga ana e saj është prerur se është në pritje të përfundimit të ankimit gjyqësor edhe më pas do të veprojë.